Hadithi ishte hadithin të cilin transmeton Ebu Hurejret radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon, besimtari i fuqishëm është më i mirë dhe më i dashur të Allahu se besimtari i dopt, edhe pse në të dytë ka mirësi. Kujdesu për atë që të bën dobi dhe kërkon ndihim të Allahu e mos u bë i paaft. E nëse të godet do një send, mos thuj, kisha bë kështu, do të bëhej ashtu, por thuaj, qaddar Allahu wa ma sha'a fa'al, caktimi Allahut e çka don Allahu bën, sepse po të kisha bërë kështu, je hap derën shejtanit. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij, pra nuk ka dilemë në vërtetësinë e këtij hadithi. Në sharimin e përgjithshëm e përmendëm në dersin e kaluar që sot t'i përmendim mësimet dhe porositë që i kanë dhënë ulemat nga ky hadith. Mësimi i parë është dallimi i besimtarve mes vete në çështjen e imanit, edhe pse gjithë janë besimtarë. Pra hadithi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam tregon se pas ka dallim mes besimtarit të fuqishëm edhe atij që është i dopt, edhe pse dytë janë besimtarë. Dhe kjo është njëra prej çështjeve të besimit islam që e kanë treguar ulemat musliman, të mbështetur në ajetet e shumta të Kur'anit fesnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Që krejt besimtarët nuk janë një kategori. Ka besimtar me iman të fuqishëm dhe me gradat të larta. Ka besimtar me iman mesatar dhe grada mesatare. Dhe ka besimtar me iman të dobët dhe grada të ulta. Dhe kjo ne e bën të qartë pas të një dilemë që e parashtojnë shpesher populli jonë musliman në lidhje me umetin islam. Pse ata janë të dobët sot? Pse ata ka probleme dhe të razira? Pse të ata ndodhin për shembull vjedhje dhe plashkitje? Pse të ata ndodhin fenomene negative? Përgjigje shumë e thjeshtë, jo krejt muslimanat janë musliman si duhet, edhe për këtë shkak, përderisa ka në mesin e tyre njerëz me iman të dobët, ka edhe vjedhje, ka edhe grabitje, ka edhe telashe, ka edhe probleme, ka edhe hile, ka edhe mashtrime. Ti mos e qo ma lark në mesin ton, edhe na këtu në këtë popullin ton jemi këtë musliman në këtë vend ku jetim. Mirë për dhe të na ndodhin, dikush vjedh, dikush mashtron, dikush bën hile, dikush rren, dikush... E si kusë e ndodhë këtu të na, po ata arsjeton dhe për të na, na nuk kina shumic, nuk qeverisim na. Po një pjesë qeverisis e kanë tëndë. Mirë po, edhe ai po të rren, edhe ai po të mashtron, edhe ai po të vjedh, edhe ai po të... Nuk për i plotëson premtimet e veta, që ashtu si kur të ndodhë të na me mësiman të këtu, ndodhë edhe në botë në Arabe, nuk ka dalim. Se feja nuk është veç e Arabeve. Feja është e se cilit musliman. Kush dënë me majtë e manë, kush dënë se manë. Kush e manë, fiton, du një në ahiret, kush e manë, denohen, du një adhe në ahiret. Ande kjo është një meselë e rëndësishme me kuptu, pra pas ka dalim në mes besimtarve, edhe pas ka klasa dhe kategori. Dikush është kategoria e lartë, klasa e lartë, dikush është e mesme, dikush është e dobët, dikush është me emën, a me vepra s'ka lidhe me iman. Andaj dikush e ka emrin musliman, familja ka dhënë emrin musliman, ama s'ka lidhje me besim, nuk beson as Allahun, as pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, as ditën e ringjalljes, as xhenedin, as xhenemin, ai emrin e ka musliman. S'ka lidhje me islam. Dhe fatkeqësisht shpesh në ndodhë neve me pa në televizor apo me ndëgjue, njerës që prej islamit veç emrit e kanë musliman, bile dikush edhe emrit se ka musliman, ama jep të drejt vetës me folë rrëth islamit. Edhe me në kalzu neve, që falemi, që ledzojmë, që studgjëjmë, që ka 20 vjetë i kena bo studime në islam, me në kalzu neve cila është rruga e gjenetit, e cila nuk është rruga e gjenetit. Me në kalzu neve,
cili është islami i mjaftueshëm dhe cili nuk është islami i mjaftueshëm. Ata e marrin këtë të drejt edhe këtë guxim me na fol neve rreth islamit. I themi na faliminerës, jurit nera po, kjo pun i ka të zotët e vetë. Ska nevoj një publicist, një gazetar, një njëri që ka fakultetin e filozofis, apo shkencave të ndryshme, apo letërsis, me ne kalzu neve për regullat e kësaj feje. Kjo feje i ka të zotët e vetë, i ka djetartë, i ka ulemat, të kalumen. Edhe sot, në mesin e popullit shqiptar, që e kanë marë përsipër dhe ja kanë bovit e zdityrë, me ne kalzu neve, cilë është minimumi islamit, qka është e mjaftueshme me hinë xhenet, edhe cilët janë veprat e mira që i ka detyrë dhe obligim një musliman, dhe cilët janë veprat e mira që është mirë të bën një musliman. Mësimi i dytë që del nga ky hadith i pejgamberit alayhis salam, se imani, besimi që ka fjalë dhe vepër, shtohet me veprat mira dhe paksohet me gjunahe dhe mëkate. Andaj, ai që pin alkohol, ai që nuk agjeron Ramazanin, ai që ajo femër që nuk mulohet me shami, ata që s'falen, këto gjunaha ja dobësojnë ati imani. Dikujt ja shembin krejt, e i metet veç emni musliman, e dikujt ja lon temelet, ama kur gjo për mi tokë si ka dalë shesh. E s'mun është me thonë të ju në kam shpit madhe dhe të mirë, veç me emni një shpi. Me pru një maket madhe, një maket, edhe me vënuan vendin trollin tanë, me thonë, e kam një shpi unë, a thotë dikush për hajrë këtë shpia, e me një maketë madhe, edhe vënuan të trolli jatë këtë kje, dhe thonë, unë e kam shpi, a të vjen dikush me të bu për hajrë shpia, a të vjen dikush me të bu hedije, që ki dalë shpi të rejë, kur kush nuk vjen, thotë, kjo është maketë, nuk është shpi. Shumë musliman të na, shumë politikane, shumë intelektuale, shumë gazetarë, i thejnë vetës musliman vesh me maketë islamit, vesh me emën, edhe me prej ardhe për familjes muslimone. Asgjë prej islamit nuk ka. Andaj, imani, besimin në Allahun dhe Gjelal dhe të qenurit musliman, qenë ka fjalë edhe vepër. Shtohet me veprat mira, me namaz, me agjërim, me sadaka, me bamirësi, me respekt të prinderve, me respekt të plegjve, dhe paksohet me gjunahe. Dhe themë për sëri, ato gjunahe kanë mundësi me e paksu imanin, që me lonë themelet e imanit, amës me e lonë dërtesën për mitok, dhe ka mëkate që e shemin krejt edhe themelet ja prishit, si me dhët nga islami, asë një sen. Sikur se, ndodhë dhe më thonë, sot na jemi dëshmitarë se në emën të arkeologjis, të gropimeve arkeologjike, të hulumtimeve arkeologjike, vinë njerëzët të pushtetit edhe koha i ka shemë muret e shumë objekteve historike të muslimanve, e vinë ata në emën të gjurmimeve arkeologjike edhe themelet e atyre objekteve historike muslimane i tretin dhe i zhdukin. Kështu ka ndodhë, 1963, në tërmetin e Shkupit, tërgojnë dëshmitarë të gjallë, që nuk është shumë larkë 63-shi. Tërmetin nëse i ka krisë gjamia, dhe mund është qa muri i gjamis për tërmetin, tërmetin ma... Ata, dhe mund të njëzit të i dhonë ndihmën e parë të lënduarve në tërmet, njëzit që kanë sundu këtë shtetë në të kohë, i kanë marë bulduzerat e kamionat edhe i kanë prish këjtë më njëherë. Ta shpizhenë rastin që ai muri i qamë më mëstjetë. Edhe normalisht pas e kanë lu me bari, u bo park edhe, e mas një kohë pas e ata, qatë vend, gjami se kanë bo palat të drejtsis. E zbonët e jo palat të drejtsis. Pse se në start është bo me hilë, është bo me vjedhje, është bo me keqë përdorim. Zbonët, ba djava, 100 vjetë të rrë e gjokës, shka të du është banë, keme hupë. Jetën nuk sosët me një ditë të dy, e gjokë. Mirë po, atë disa njërës mundohen që edhe themelet e objekteve tonë në historike, ti tjetër sënë edhe dalë i shpesh, thëjmë përshemë në themelet e kësaj gjamije paska pas kishë.
Edhe bine, bine, këtë muhabet e pasaj i gëltisin, edhe disa politikanë, do më thonë të shqiptarëve, me emra muslimansh, edhe i prezentojnë në publik si fakte, si gjërat të vërtetume, a thjeshen spekulime, edhe nuk ka muhabet. Do të imani ka themel, edhe ka gjëra të dukshme mbi tokë. Gjunat, ka mundësi mi shem këto gjërat e dukshme mbi tokë, dhe ka mundësi mi shem edhe themelit e mësë me men nga islami asgjë të këti. Premësimeve dhe porosive që dalin nga kjo hadith, është se i bëhet detyrë dhe obligim muslimanit të bën luftë me veten e ti, që të arrijë në gradat e besimtarve të fuqishëm dhe të plotë. Po, kjo është obligimi jonë të ndërruar vëllezër, na që jemi në xhami dhe ata që na përcjellin jashtë. Që se cili t'i bën vetës plan, program, ditor, javor, mujor, vjetor, të ngritjes së vetë vetës së ti në nivele dhe stadiume më të larta se ato që ka qenë më herët. Dhe mos lejon asesi sprovat, fitnet, armiku i ti shejtani ta ngadalëson udhtimin e ti dhe ta pengon ngritjen e ti. Dhe kjo fatkesish për nëndodh. Për nëndodh neve muslimanve të ri edhe dhe vjetër. Nis ofanzivën e ngritjes, e ngjitjes lartë, e forcimit, edhe dopsohet imani, dopsohet vullneti, del për para shejtani, del për para dunjoja, edhe ti nalesh. E para, pas e fillon me erat e poshtë. Pra atë qak do të me posti plan program që mësë me rrat e poshtë, që vazhdimisht dal nga dal më ungrit për pjetë, më bo prej kategorisë e parë, besimtar i fuqishëm edhe i plot në imanën e ti, në diturinë e ti edhe në takatin, forcën fizike të ti si kurse e shqaruam në psimin e para këti. Porosia dhe mesajë tjetër që del nga kjo hadith, është se besimtari i menqur është ai i cili bën bashk forcën e imanit me forcën e sultanit. Me forcën e imanit me forcën e forcën fizike. S'mundet, dhe më thonë, ti me pas imanin e fort veç edhe me shku në luft pa armë, pa ushtri. Së mund është ti me shku me thonë që unë dhe ta fitoj betejen dhe luftën veç me imanin tem që e kam. Sepse Allahu Dhul Gjelal besimtarve më të mirë në umetin e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, sahabeve, shokve të ngushtë të pejgamberit sa shkaj thot wa aiddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduw Allahi wa aduwakum. Përgatitni me sa keni mundësi dhe forcë. Dhe merrni me veti kuaj të luftës, që do të rështoni me to armishtë të Allah dhe armishtë të juj. Për të honë, a i sahabeve që i kanë qenë njëzit më të mirë në umetin e Muhammedit, dhe si tha, mjafton imani juaj, edhe dilte, pa shpat, e pa shtiz, e pa shigjet, e pa prazmore, e pa kali, dilte luftës, luftohet me duar tha. Ande muslimani i menqër është aje që i bën bashk forcën e imanit, edhe forcën fizike, edhe kështu pastaj del në ballafaqim. Mirë po, dy skajet janë gabim. Nëse na themi, si kurse të tregojnë një mabet pëleq, se kjenë se ata turku, e tash e festojnë, e përkutojnë këtë njeri, kur ka ardhë aj, pas ka gjithë hoxalar të kshi e të presht, e i ka thonë hoxalar, hajde ju shim në dritën me dua. E ato s'kanë mujtë me shimë, e kanë zirë altin edhe, i ka rohë malti, i ka thonë që kjo është forcë, jo që i këthëni. Kjo është trilim, nëse ka pas dikush pjo gjallarve pa shkollë, që i ka thonë kësi lafe pas, se ulemat i kanë shëru mati këto mesele. Ska me të puna ata turkime në kalzuneve se a duhet forcë fizike për me shimë, apo me kalë ditë, apo nuk duhet. Se këtë dënjoja e di se rryma prodhohet me forcë. Qarkullim turbinave që e prodhojnë, në më thonë,
rrimën, edhe ajo që prodhohet me forcë, nalet me forcë. E këtu s'ka shumë filozofi. Mirë po, normalisht paraqiten të musliman, ketë shkuptimet të gjërave. Dhe ka një kohë që dikush të mjafton veç imani me fitu betejen, që pastaj me na dal ekstremi tjetër, me thonë mjafton veç forca fizike me fitu betejen. E ne do themi jotë parve edhe jotë dytëve. Edhe kjo është gabim, edhe kjo është gabim. Për me fitu betejen, duhet bashkë me konë forca e imanit me forcën fizike. Si të janë bashkë, je fitimtar nga dhimtarë. Si nuk janë bashkë, je dështuës. Edhe këtu janë argumentet fetare, Kur'an dhe Sunet që namëson, ajeti që lexova pak më herët namësoj për me pas forcë fizike, hadithi që përmendëm edhe sot, edhe ndeshën e kaluar, na tregon që të me pas forcë fizike për me fituar. Këtu s'ka shumë filozofi, e s'ka nevojë neve ata turki marrëve ne kallëzu këtë mesele. Ne kemi Kur'an dhe kemi Sunet që ne ka kallëzu këtë punë shumë mirë edhe shumë qartë. Gjithashtu, principe dhe porosive që i nxjerrim nga ky hadith, është se forca dhe dobësia kanë të bëjnë me njeriu që lufton me veten e tij, pastaj mundohet përpiqet të ruan ibadetet e tij, të bën vepra që u bëjnë dobi njerëzve dhe t'i mbron ata nga vepat që u bëjnë dëm atyre. Kjo është këtë koncepti i gjihadit në jetën e besimtarit. Luft me veten, me nefsin e ti, me shejtanin e ti, me pasionet e tia, që ai të mbetet në rrugën e drejtë. Pastaj, luft për të vazhdu në ibadete. Sa herë kena me ardhë në xhami, një herë edhe kryet puna, jo, kina më hardhë një herë, fillimisht 5 herë në ditë ka namaz. Pastaj, gjdo javë, pastaj, gjdo muj, pastaj, gjdo vjetë, sa t'jemi gjallë? Pi 15 vjetë ku t'jemi bilyke, dhe sa t'jemi gjallë, kina më falë. Kjo është kjo punë, s'ka funë. Pse, se frimarja, a ka funë, s'ka funë. Ushimi, a ka funë, s'ka funë. Sa t'jemi gjallë, du t'me marë frimë, sa t'jemi gjallë, du t'me ushy. Ashtu sa të imi gjallë duhet me ushqy imanin dhe shpirtin tonë. Andaj, luft me veten për të vazhduin veprat mira. Pastaj, luft me veten dhe me tjertë për me bo vepra që u bëjnë dobi tjerve. Se të nisesh me bo një të mirë, dikush nalët me të pëngu. Thot, pse u thot, vjen dikush i pëngom se ti e thu një fjallë të mirë, e jep një odhëzim të mirë, edhe vjen, a i thot, ti s'ki me majtë dërës të gjami. Pse mi kalzu njëzve punë të mira? Edhe kë kalume, gjithë në edhim se janë pengu o gjallarë dhe ulemat, mi dhonë, këshila, mësime, ligjerata, porosi që matit. E kam pas dalume. Edhe për atë shkak deri frikë, në shumicin e gjamijave, në vendin tonë, hutbet janë majtë, janë recitue, vetëm arabisht, s'ka marrë vesht asë gjemati, për ndështë edhe aj që e ka recitu, se ka kuptua që e ka thonë. Ata shë elhamdulillah Allahu dhulgjelar që ndryshë situata, del hatibin në mimber, del hoxhën në qërësi, edhe man ligjeratën dhe mësimin e ti, dhe thot, atë dhe e porosin dhe mesajin e ti. Dhe për këtë shkak, ka njërë që dalin me të pengu ti me thonë të mirën, e ta shtë ti dëshmëkon i godzim shumë, edhe të rim, edhe me pas iman, edhe me pas urësi, edhe me pas dituri që me thonë të vërtetën. Le të kushtën, se të kushtën aja. Se, pa mëndo me dalë policia në komunikacijën në të kryq. Aja ka rolin me bo, qka me bo? Orientimin e komunikacionit. Se kush ka me ecë për para. Nëse semafori së punon, edhe policit mes del, po i vjen mare, apo tutet, me bo organizimin e qarkullimit komunikacionit. Qka ndodhë? Lam, kërsh. Ndeshjet më dhaja bëhon. Tukon policia ti. E tash, edhe na e kemi detyrë dhe obligim që të organizojmë qarkullimin dhe komunikacion e mendimeve dhe ideve në mesin e njerëzve. Dhe nëse na nuk e luim rolin tonë për të sinë jemi të thirur, me të regu se kjo shkon, kjo nuk shkon, kjo kalon, kjo s'kalon, kjo ban, kjo s'ban, kjo është me vend, kjo s'është me vend, kjo është e dobishme, kjo është e damshme,
Dhe që ka ndodhë, ndodhë? Lomë, kërsh, ndodhë, ndodhë ndeshjet mëdha në qarkullimin e mendimeve, në komunikacionin e mendimeve dhe ideve dhe qëndrimeve. E për tash, ka mundësi ka nëherë me dojnë e budala dhe me të shkelje dhe ti si polisa, ka mundësi, ka mundësi. Amo ti duhe shmekon i përgaditun me u balafaqiu ma të rizik. Për çka për hirë të këtë atyre që kanë vetura dhe qarkullojnë komunikacion me veturat e tyre. Edhe na kemi të tyre të obligim me që të përgaditun u balafaqiu me asë i budal, kur na mundohemi që të lujmë rolin e orientuesit të qarkullimit të mendimeve, botkuptimeve, qëndrimeve dhe gjërave që balafaqohemi na vazhdimisht në mediat tona, në gazetat tona, në mohabetet tona, e kështu me radhë. Dhe e kemi të dyrë obligim me imbrojt popullin tonë prej mohabeteve të gabume, qëndrimeve të gabume, lafeve pa vend. E kemi të dyrë obligim, andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çka thotë? Thot, mës bëhet shkak friga prej njerëzve, apo friga prej riskut, mës të thoni të vërtetën, apo mës të veproni me të vërtetën. Edhe kjo vlenë për secilin musliman, si dhe mës për hoxhallart edhe ma shumë. Për intelektualt edhe ma shumë. Nëse na nuk e thëmi të vërtetën, edhe frigohemi prej njerëzve, apo prej riskut, atëre dobësohet e vërtet apo shduket. Nëse intelektualt nuk e kanë guximin intelektual me e thonë të vërtetën dhe me e mbrojt atë, atëre dobësohet e vërteta edhe ose shduket, madje e kota shëndrohet në të vërtet dal nga dal. Edhe kjo është obligim intelektual që e ka secili njëri, po edhe secili musliman me e thonë të vërtetën edhe nëse është e idhë, edhe nëse është kundër nesh në shumë raste. Premtimeve dhe porosive që miren nga ky hadith është se njeriu duhet të jetë i kujdesshëm vazhdimisht dhe të mundohet të afronte vetja ti atë që i bën dobi, sidomos atë që i bën dobi në fushën e imanit. Unë kjo është musliman i menqur, i cili lexon atë që i bën dobi, i cili rrin me atë që i bën dobi, i cili e bën një punë që i bën dobi ati në dunjë dhe në ahiret. Njëri i menqër, musliman i menqër është ky, që lexon dhe mëson atë që i bën dobi, bën dhe vepron atë që i bën dobi, dhe rrin dhe jeton me atë që i bën dobi. Dhe kjo, domthonë, nuk duhet shumë shkollë për me ditë këtë punë. Ama fatkeqësisht e kundërta po na ndodh shpesh. Lexojmë dhe ndëgjojmë atë që na bën dëm, bëjmë dhe veprojmë atë që na bën dëm, dhe rrim dhe jetojmë me atë që na bën dëm dhe shpesh herë ndoshta e përkrahim dhe ndihmojmë atë që na bën dëm. Andaj kemi detyrë dhe obligim me i kuptu këtë gjëra dhe mës mja dhëm përkrahim dhe ndihmën atë që na bën dëm. Se përndryshe je pjesëmarrës në atë gabim dhe në atë zullum që ai e bën se të ti e ke ndihmu dhe e ke përkrah. Premtimeve dhe porosive që na dalin nga ky hadith është, na tregon ky hadith një mënyrë, një ilaç, një mënyrë të shërimit, se si njeriu i tej kalon ndodhit në jetën e tij që i vijnë nga përcaktimi i Allahut, që janë jashtë planifikimit dhe fuqisë së tij. Por nuk disi ki planifikuar atë punë. As ki fuqi më mbrojt nga ajo punë. E ndodh. Ky hadith neve na tregon një ilaç, një mënyrë të shërimit. E çka është ajo? E para është i dorëzohemi vendimeve të Allahut. Dikush ka me thonë, kjo shumë, po ti po i dorëzohesh vendimeve të njerëzve, be. Ti po thua çka të thënë ata të mamë. Ti s'po ki guxim dhe vullnet mi dalë të arshim vendimit njeriut si ti. E ku pika e po e merë guximin dhe fuqin mi dalë karshi vendimit të Allahut për gjelat. Andaj, ku ndodhin ndodhit të pa planifikume që janë jashtë të fuqis të onde, atërë qka dorëzoju vendimit të Allahut për gjelat dhe bëhu i knaqë me përcaktimit e tia, sepse gjdo vendimi Allahut dhe përcaktimit ti për ty është hejrë, dë një apë në hejrët, e kupton ti apo se kupton ti. E para, e dyta, mos e shikot kalumen,
mos e analizon kuptimin se ta kisha bë ndryshe, do të kishte ndonë ndryshe. Pse e ka kalu? Të nëse fillon me qajt kalumen, se ne ndryshon atë, ndryshoj e të tashmen nëse do në me të ndryshu e ardhmja. E kalumja ka shku, ti mund është veç pësim me mërë. Ndryshoj e të tashmen që e ki ndorë, nëse do në me të ndryshu e ardhmja që të vjenë. Ama ti me fillu me qajt kalumen, se ku se ndodhë shpesh me musliman, me disa për muslimanve. Ina konë, kina pas, kina bon. O vlavje, ma e ka kalu, ka shku. Sot ti qka jetë e bon. Edhe gjenë njerëzit, baba e më konë. E di kush i mikon na. E di në kush i mikon jo. Edhe thash kush i e. Andaj një për e thot, lejse el feta men kale kane gjeddi wa ebi, inë me el feta men kane ha e në dha. Nuk është bura që thot, a konë baba e më konë gjush jem. Për bura është, a që thot, që kush jem unë. Edhe na du të me bytë vetën tonë, se cili kush i e ti sot. Lejë kush i konë baba jatë, gjush i jatë. Kush e nikon një, familje madhe, e fort, e pasën, ka shku, ka kalu, ti kush je sot, ca vlenë sot ti, qka bënd ti sot, edhe umet i islam për gjithësi, për ashtu të mjëta, ti sot qka e të bo, për këtë fej, për këtë din, për këtë umet, për këtë vend, për këtë vatan, për këtë milet, le dhe ti kush e kon, që kam bo për para, tilke umet në katë khalet, janë popu që kanë kalu, kanë shku, leha ma kesebet, dua aleyha me kesebet, që kanë bo mirë, kanë fitu, që kanë më keshje, e kanë fitu gjithashtu dënimin për to. Andaj ti pyetesh për të tashmen, që ka me ndiku pa dyshim të ardhmen, me lejen dhe ndihmen Allahu subhanahu wa ta'ala. E kjo do më thonë, është ajmë po të kisha bë, sa jo që e dhe në shetonë. Andaj që ka do më thonë, ka dërë Allahu, wa ma sha afal. Kjo pas ka qenë përcaktimi Allahu, e Allahu që ka dënë, a i bënë. Prejpsimeve dhe porosive që i marim është se nëse njën keq ardhe nga e kaluara, atër mos të përsëritim atë. Thjesht, ti a ke kuptu që ke ka bu të kalumen, mos e bënë më njësoj, jo ti nërësh me qajtë. Mi aftëm për ty që ti mos të përsëritish gabimin e të kaluarës. Dhe mundohu që ta kompenzosh kaluarën duke qenë i knasur me saktimin Allah dhe duke i shtu veprat e mira në ditë që i ki, edhe në ditët që të vinë. Gjithashtu për mësime dhe porosive, është që i marë më kjo ditë, është se shejtani ka shumë kurthe dhe shumë hile. Dhe për kurtheve dhe hile të shejtanit, që ja dëmtojnë zemrën, edhe e mërzisin, është mja kujtu të kalumen. Pse mikja e shansë? Si nuk e ka pa atë shansë? Pas pa ta unë e menë me nuk e të punë më mirë. Edhe fillon e analizon të kalumen, mërzitit për te, qanë, atë, ajo e dembelave, pasivizon, e demoralizon, e deinkurajon nga shvizimi i shansave që i kinë disponim. Ande i menquri është që edhe dështimin e shëndron me sukses. Shikoni? I menquri është aj që edhe dështimin e shëndron me sukses. E jo aj që narët me vajtu të kalumen edhe zbon asë një sentë. Pra që kjo është më tot e shejtanit me ta mërzit zemrët, edhe me dëmtu e ty shpirtnisht, edhe me demoralizu nga vazhdimin në veprat e mira. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive që i ndjerë kjo hadith, është një për regullave të mëdhaja të besimit islam, besimin në kader, në përcaktimet Allahu qoftë për të mirë apo për të keqe, dhe se nëse Allahu dënë me ndodhë diçka njeriut, nuk ka kush e kundërshton vendimin në Allahu. Nuk ka kush i del kërshri vendimit Allahot. Andë njëzit shpesher e gabëjnë, për shemëll ndodhë një fitore e madhe e popullit tonë shqiptar, edhe ata vrapojnë me lidhë këtë fitore me njerëzit. Mos me paskon filan forca, nëse se që mi konë të lirë, për ka dalve ka diçka që është për mjatë forcë, sa e forcë ka mujtë me reagu edhe para 5 vjetëve, edhe para 10 vjetëve, për se ka reagu. A e forcë ka qenë forcë edhe para 5 vjetëve, edhe para 99 s'ka qenë forcë. E problemet e popullit tonë s'kan fillue 99-ën, kanë qenë 88-ën, e kanë qenë 89-ën, e kanë qenë 74-ën, e kanë qenë 68-ën, e kanë qenë 55-ën, e 57-ën, e 44-ën, ka pas probleme për herë, po që të forcës kanë reagu për ty, deri kur Allahu dhe gjelal, u a ka mush mendin atyre,
që ata me ragu në atë kohë në interesin dhe favorin tënë për hesapet dhe planifikimet e tyre. Ama, kur don Allahu me ndodhë diçka, mos me ndonë dikush se mundet mi dalë kashi vendimit Allahut. E me e zmbrapës atë vendim, e me ndryshu atë vendim. E prej vendimeve të Allahut për këtë popull, shqiptar, është me pas musliman, edhe me pas hoxhallar dhe uleman këtë popull, e me pas gjim islam këtë popull, edhe pse dikujt i pengon. Edhe pse dikush e alarmon. Edhe pse dikush mundohet me nal këtë hov edhe këtë këthim. Mirë po Allahu ka dashi pës asoj që e shojmë na, se në këtë popull ka me metë këtë islam. Sa me e madhe po bëhet lufta, aq me i madhe po bëhet interesimi. Sa ma shumë për i bin topit, qaq ma nalt për kësen topit. Elhamdulillah Allahot. E lusim Allahum vazhdimisht në akzon me të mira, në e pëkhej dhe bërqen dunja dhe në kherë.